E, Zot na ruj, Zot na ruj. A e shifni mër, ha? Sa vetë ka ty mrapa, ha? Sa vetë, bo, bo, s'maro ka rjesht. Vazhdo e ke lish. Luc që ka që mërzitur që vërtet? Pse gërthet kaq? Ai shef, Po, ai shef. po. Gjithë ky qytet me i banjo, ai shef. A ka turp më të madh? Ndërtoj gjithë këtë qytet me i banjo. Nuk shkon kjo punë. Orën qa orë e kalon Adriatiku atë? Në orën 6 do mblidhemi para kryeministrisë për të protestu për hale. 30 vjet demokraci, 33 vjet, 34 vjet që jemi në demokraci, gjithë ky ushqim e gjithë të gjona në komunizëm, hajshim një vaft në ditë, është skandal, skandal kjo punë. Të shtohet numri i haleve. Jeni dakord apo jo? Ti bashkohemi protestës për të shtu numrin e haleve. Edhe ky avokati i popullit, për çfarë është ky që po zgjidhet? A është avokati i popullit me na dalë ne për Zot? Është apo jo? Po. Po në rregull pra, atëhere kërkesa e parë për avokatin e popullit, që do t'ja bëjmë nga sheshi para kryeministrisë, bashkë me llapën është të shtohet numri i haleve. Te sheshi në orën 6 të shtohet numri i haleve. Na u bashkoni.